yılın konuşmayı seyrede. Çoğun mürekatı nedir? Ka mëmërë dhe zemërime, ne të përmisojmë si edhe tonë, duke vizituar ata, që të rëqelu. Ka të bëj me një ngjarje të madhe, apo ka të bëj me njerëz me moral të lartë, ashtu si kur ishte i dashur i Zotit Ibrahimi alayhi salatu vesselam. Të bekuar, të veçantë, e cila ishte gati ta sakrifikoj djalin e saj, dhe i djali i ri që është kryesori në këtë ngjarje, apo djemë të ri që na duhen sot shumë, gjithat ata të cilët pra nuk janë në haç, sikur jemi ne, pa tjetër që kemi të bëjmë me kurbanin, me faljen e namazit. Allah
Kurban, si pas kuptimit etimologjik do të thotë i është afër. Ndërsa si pas kuptimit terminologjik do të thotë namazin ton, agjerimin, haxhin, zekatin dhe shumë adhurime tjera, edhe kurbani është një prej adhurimeve. Ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. E të kallahu nuk arin as mishi e as gjaku i tyre. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allahu pranon vetëm se prej të devotshmit. Dhe në qofë se nuk do ketë devotshmëri dhe sinqeritet në njerëzve, dhe friksoni Zotit Dhul Xjelal me zemrat tuaj. Dhe Imam Shafiu, Allahu e mëshiroj, thot: "Ata hum qaifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun." Ata që i friksohen Allahut kur u vjen ndonjë mendim ose vesvese ose të cilat ne vetëm se e madhrojmë Allahun Teala. Nderuar vëllezër dhe motra, këto festa janë festa të cilat ne i ripërtërim liyadhimina al-ghayza wal-afina 'anin-nas wallahu yuhibbu al-muhsinin. E ata besimtarë të cilët e mposhtin Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Allahu Akbar illa Allah huwa Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi. Për shumë vjet gëzuar Kurban Bajramin, mirësi, begati dhe haresi jëllë Allahu Gjelle Gjegalu në zemrat dhe në vatra tona. Allahu në lusë në e pranoj vepra tona, të në falë gjuna tona dhe të në bëj për atyre besimtarëve të sinqerë, të cilët për Allahu Gjelle Gjegalu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Sallallahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله رب العبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الله سمع الله لمن حمده Allahu Akbar. Allahu ditore, agjeroni Ramazanin, jepni zakatin, bindni Zotin tuaj që të hyni në xhenetet e tij të larta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë, o ju të cilët kërkoni lumturinë në dynjë dhe në ahiret, përmbajuni dispozitave të Zotit tuaj, shtojni salavatet mbi të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. رحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.